Bashkia e Tiranës ka prekur fundin sot kur kanë mbyllur dyert për mediat që po kryejnë misionin e tyre në funksion të informimit të qytetarëve. Orë çetni, un kam një dokument në dorë, do futem brenda, nuk ndalon as ti. Ka vetëm një përgjegjës dhe ai është kreu i këtij institucioni Lulzim Basha, turp për një jurist, administrata e të cilit ndoroi bravat e dyerve aty ku mblidhet Parlamenti i Qytetarëve të Tiranës. Duke dashur të bllokoj një mbledhje të kërkuar nga 31 këshilltar sipas ligjit shqiptar për të zgjedhurit vendor, administrata e drejtuar nga zoti Basha bllokoi mediat, shkeli çdo parim transparence. E gjitha kjo ndodhi në ditën ndërkombëtare të lirisë së mediave. Sot, funksionar publik të bashkisë, të paguar nga taksapaguesit e Tiranës, morën pagën duke shkelur ligjin, detyruan 31 këshilltar të zhvillojnë një mbledhje në një ambient 15 metra katror jashtë to parimi dhe norme higjiene. Administrata kyçi zyrën e protokollit që kërkesa e 31 këshilltarëve të majt nga 55 që ka Këshilli Bashkiak i Tiranës të mos ndiqte rrugë institucionale. Aldrin Dalipi, kreu këshilltarëve të Partisë Socialiste, u tregua shumë i butë kur i quajti veprimet e kreut të bashkisë Lulzim Basha si fëminore. Sikurse edhe ju e patë, ne u gjendëm përballë një fakti krejtësisht qesharak, i cili jo vetëm na bën që të jemi të keqardhur për çfarë zyrtar është paska në këtë institucion, por na bën kuptojmë që janë kaq fëminor dhe kaq pasjellshëm saqë paska nevojë për riedukim. Të merresh dhe të nderosh bravat e dyerve të Këshillit Bashkiak, kur kjo është pronë e këshilltarëve të Këshillit Bashkiak të Tiranës, nuk ka rëndësi e kujt forcave politike, e Partisë Socialiste, e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e Partisë Demokratike, e Partisë Republikane. Këshilli Bashkiak është forumi dhe parlamenti i Tiranës ku gjithë ne së bashku, pavarësisht ndasive politike, marrim vendime në funksion të qytetarëve. Sot Bashkia e Tiranës preku pikën e saj më të ulët në historinë e këtij institucioni.